Fjalë të tij, të largohet menjëherë nga pushteti. Është një vepër, janë seriali i veprave kriminale të tij nuk ka fund. Unë jua thashë e deklarova dje, jua deklaroj sot, se në dosjen e Lubi Ballukut në tre rrjeshta, dy janë për Ramën, një është për Lubin. Në dosjen e Lindave, një është për Mirlindën, dy janë për Lindën. Dhe Frangun me një fjalë. Një është për këtë Beqirin, Ermal Beqirin, dy janë për Armand Frangun, për baxhanakun, për kunatën e Lindës dhe baxhanakun e Ramës. Kështu që ai duhet të japë dorëheqjen, ky dokument është një dokument, një aktakuzë e tmerrshme për te. Zoti Berisha, Shqipëria është mes 75 vendeve të cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës.